Ish drejtori një banke të nivelit të dytë, ka mundur të vjedhë shumën prej 274.000 euro nga llogaritë e disa klientëve të bankës ku ai punonte. Sipas shkrimit të publikuar në gazetën shqiptarja.com, Genci Markollari ka qenë 8 vite me radhë pranë filialit të bankës në aeroportin Nën Tereza, ku gjatë kësaj kohe ka mundur të vjedhë shuma financiare në lekë dhe euro. Motej shqiptarja.com raporton se hetimi njësis task force pranë prokurorisë të Tiranës ka zbuluar se pjesa më e madhe e lekëve është përdorur nga Markollari duke e shpenzuar në kazino dhe baste sportive. Në dosjen penale që gazeta shqiptarja.com e disponon, tregohen me detaje të gjitha rastet e abuzimeve, ku ish drejtori ka përdorur mekanizmin e falsifikimit të mandateve të tërheqjes së shumave financiare nga Arka.